Sot Luiz e dhe kjera ti konfirmuar lajmin që ka bërbuj për muaj me radhë. Qifti do të bëhet prinder për her të parë. Të shumë kanë kanë urimet për ta edhe nga personat që janë përfolur se i kanë prishur raportet. Së fund me dhe Ronaldo Sharka, një titër personaj që ka pasur konflikte me qiftin. I ka uruar në Instagram, urime, pritit të ëmbël dhe bebit të vi plot shëndet dhe dashuri. është ka që bukur kur shenjë histori dashurie që finalizohet me bekime, në emocionuat me këtë video, shkruana i poshtë video së ndarë nga dyshja. Vetëm disa muaj më parë Ronaldo Sharka debatoi rënd në rrjetet sociale me Luizin dhe Kjarën, duke krisur kështu miqësinë atyre. Fituesi i Big Brother VIP 2 ja ka hequr follow në Instagram moderatorit, ndërsa ky fundit është hakmar, duke mos e ndjekur në rrjetet sociale as këngëtarin dhe as moderatoren e njohur. Ndërkohë kujtojmë se sherri me streshes, filloi disa muaj më parë kur Ronaldo thumboi Kjarën, duke thënë se ajo e ka fituar pozicionin për të moderuar kepin e VIP-ave, fal partnerit të saj Luizelli. Lidhur me këto deklarata, ish banori i Big Brother VIP reagoj me njëherë. Këngëtari i dashur për publikun, i cili teksa sa postoj një video në Instastory, u shprej se i vjen keqë që nuk ishte mundësi të ishte me kjarën gjatë gjërimeve. Nuk kam pasur mundësi të asho kjarën brëm të kepi i vipave, por si që është ajo shpreja, u nuk janë barin, u shri të hedhin vale, po e lë të hedhin vale, këtu do vim prapë, sukseset të gjithve, u shprej Luizi.